Prag, tragedie në Londër. Avioni me 124 pasagjer shmang për plasjen me dronin gigant. Një ngjarje pazakont ka ndodhur në Londër ku një avion me 124 pasagjer ka shmangur për plasjen me një dron gigant. Një avion i linjës British Airlines ka qenë vetëm 50 metra larg një tragjedie të mundshme, teksa po kryente manovrën finale për të ulur në aeroportin e Londrës. Sipas një raporti të zbuluar nga mediat angleze, pilotët e avionit kanë shmangur përplasjen me një dron gigant në zonën e veriut të kryeqytetit. Airbus A320 me 124 pasagjer në bord, që ishte nisur nga Stokholmi, po fluturonte me më shumë se 280 milje në orë, kur për pak goditi dronin e ngritur në ajër ilegalisht në mbi 2400 metër mbi veriun e Londrës. Për momentin nuk dihet se kush e drejtonte dronin e në momentin e ngjarjes, por mësohet se piloti sapo kishte shmangur një radhë avionësh që zbristin kur hasi në dronin që kaloi 50 metra nën hundën e avionit. Pajisja u përshkrua si një dron i madh, quadcopter i zi me një kamera të madhe bulboze të rrumbullakët. Sipas një raporti i cili heton rastet e rrezikshme në ajër, hetuesit e vlerësuan incidentin në orën 8:52 të mëngjesit të 15 marsit të këtij viti si rrezikun më të lartë të mundshëm kategori A, duke thënë se ekzistonte një rrezik serioz për përplasje.